Tashmë Report TV edhe në celularin tënd me aplikacionin e ri për Android dhe iOS. Shkarko aplikacionin e Report TV dhe ndiq lajmet tona në kohë reale. Politik, sociale, kronik dhe aktualitet nga vendi, nga rajoni dhe nga bota. Ndiq Report TV me high definition kudo që ndodhesh, në Shqipëri apo nëpër botë. Dhe po pa të humbur ndonjë emision, vetëm përmes një klikimi mund të shikoni në on demand programet e Report TV të 7 ditëve të fundit, natyrisht falas. Shkarkoni aplikacionin e ri Report TV në Apple Store dhe në Play Store. Report TV, televizioni në dorën tuaj.